o shpirtu tari, që me duar tua plagose veten. Ti do të ikësh nga kjo botë, por rrugët tua do të mbeten. Ruaju nga e keqja e njeriut, që mirë i ke bërë gjithë jetën. Letësh t'i falësh armiqt, por miqt, si do t'i falësh? Edhe pse miqt dhe armiqt janë një, nëse me njëshin është zemra jote. Ti frimon bi këtë dhe, por nuk i takon veç kësaj bote. Atë dhe ujtë është krejt toka e qijit, brenda teje rinë. Asë është gjuna i dhemshëm, që ende e ndjen vetminë. Nëse kopshtin e parajse se kem bjellur në brendit e qenjës, në shtëpin prej dheu e guri, paqes do t'i gjesh zemrës. Nëse dhembja trupin apo shpirtin tënd të kaplon, në shtëpin prej dheu e guri, dot nuk mund t'a shiosh. Shtëpi nuk do të thot veç vend, por gjendje shpirtërore. Në zemrën tënde burojnë të gjithë kënaqësit. Uji i ekzistencës mjafton ta shuash hetjen e jetës. Të tjerët nga ti do largohen, por ti mos u largo prej vetes. Po mbështetet tek tjetri, ai mund të lëvizë çdo çast. Njihu me veten tënde, se me të gjithë një do jesh bashk. Ajo është e vetmja që kur s'ka për të të lënë. Qëndro me veten tënde, se të tjerët janë të zënë. Ato që mund të ti marin një dit nuk do t'i kesh. E pa vjedhshme është veç dituria jote që të bënd të jesh. O ti shpirt, që në oqeanin e dijes je zhytur. Ti shihe veten si të shpëtuar, edhe pse tjerët të shohin si të braktisur. Ata që me diturinë e tyre u lavdruan, në budallënjë përfunduan. I paditur nuk do të thotë të mos dish, por të dish në mënyrë të gabuar. Zemra ime është oqean. Zemra ime është vulkan. Po fola për gjërat që ti i do. Brushi e lavat përvlon. Ajo do të shpërthej që fjalet e saj ti dëgjosh. E ti, nga uj je, por flakët e zjarit s'mund t'i turosh. Njerëzit kalimthit të takojnë, të thonë mos u mërzit, të thonë se të bëhet mirë, dhe ikin në rrugët e veta. Nga takimi me ta të mbetet veç për shëndetja. E ti mbetsh në vetmi brenda vetes mos hyre. Çfarëto që tjerët thonë për ty, është veç mendimi i tyre. Çajnë apo të lëvdrojnë, është një gjë fare e kotë. I njëti zjarë që djek edhe të ngro. Kujtohu, po s'pate guxim të digjesh, ngrohu dhe largohu.